Gjitha divergjencat tona, mund kemi këndvështrime të ndryshme, por zgjedhja e presidentit të Republikës si proces, u besoj që është një proces i tillë dhe cili do duhet të afrontojmë, të përballemi me të gjitha divergjencat dhe diversitetin të opinioneve tona. E duke vazhduar me atë që është propozimi që juve that, pra, në mos gaboj, propozimi është që sot, pra data 4 maj, të konsiderohet si momenti kohor i fillimit të procesit për zgjedhjen e presidentit dhe përrjedhoi të jetë data 10, data e raundit parë të votimit, në mos gaboj. Nuk jam dakord. Nuk jam dakord dhe do doja t'ju vija në dijen juve dhe për arsyet se përse. Spari, vetë procesi i zgjedhjes së presidentit të Republikës, siç e thash pak më parë, është një proces i cili do duhet të jetë besojun totalisht në shërbim të publikut. Është një proces i cili zhvillohet për shkak të parashikimeve kushtetuese brenda godinës së parlamentit, pra brenda politikës, por në fakt do duhet të jetë një produkt i cili do duhet të shërbejë publikut. Dhe në këto kushte ne do duhet bëjmë zgjedhjet tona të tilla që publiku të jetë i mirë informuar. Për këtë arsye, un sugjeroj që si datë, si moment i startimit të procesit të tradita parlamentare dhe ajo kushtetuese për ato raste që ka ndodhur nuk e ka ezauruar në mënyrë të plotë këtë moment. E ky është moment solemn, unë pranoj që është moment solemn, por nga momenti kur saktësohet prej konferencës e kryetarëve kjo datë, rrjedhin edhe ecin edhe afatet e tjera. Njëri prej cilëve është raundi i parë, do të duhet zhvilluar në maksimumin e vet 7 ditë nga ai moment. Dhe u besoj që do duhet ta krijojmë si traditë në të gjitha episodet e tjera, që konferenca e kryetarëve, pavarësisht propozimeve që i vinë në mënyrë partiake nga grupet parlamentare, pavarësisht propozimeve që i vinë në mënyrë të përbashkët të datë, duke respektuar gjithmonë afatin kushtetues. Për dijenin tuaj po dhe publikut, afati i fundit, afati më i hershëm, po i quaj, është 24 maj, kushtetuesi thotë që procesi, po e quaj, është 24 maj, kushtetuesi thotë që procesi do duhet të filloj së paku në 24 maj për sa kohë që data e mbarimit të mandatit të presidentit detyrë është 24 korriku